Sankcionet po vinë, shkroj në Twitter presidenti Amerikan Donald Trump, administrata e të cilit rivleshsoj masat penalizuese kundër Iranit. Sankcionet ishin hequr si pas marveshjes bërthamore të vitit 2015. Shtëpia e bardhë, ta se ishte regjimi më i repti masave të imponuar ndonjëherë njëherë kundrejt të Heranit. Ndëshkimet Amerikane do të hynë në fushit të hënën më pes nëntor, duke mbuluar fushën e transportit, nërtimit të anijeve, financave dhe energjisë. Më shumë se 700 individ, entitete, anije dhe avion do të vendose në listën e sankcioneve, duke përshirje dhe bangat kryesore, eksportuesit e naftës dhe kompanjit e transportit e tarë. Nërkoshtë, shtetet e bashkimit e Europian që mbështesin marveshjen përthamore, kanë thënë se ata do të mbrojnë firmat e bëhes që bëjnë biznes të lishëm me Iranin. Mbretëria e bashkuar, Franca, Gjermania, Rusia dhe Kina ishin gjithashtu palë në marveshje e vitit 2015. Qeveria në Teheran bëri të ditur se Irani ka aftësi për të menaxhuar çështjet ekonomike të vendit, duke shtuar se SHBA nuk ka asnjë mundësi të arrijë qëllime politike nëpërmjet aksioneve të tilla. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet perëndimore kishin nënshkruar një pakt për me Iranin në vitin 2015, por Trump vendosi tërheqjen e Washingtonit nga kjo marrëveshje me pretendimin se Irani nuk e ka respektuar pasi ka vijuar avancimin e programit bërthamor.